Dita e shumëpritur ka ardhur për Serbinë. Të njëjtën nisi fushata e imunizimit të popullsisë kundër koronavirusit me vaksinën e Pfizer dhe Biontech. Kryeministrja serbe Ana Brnabic ishte e para që mori dozën fillestare të vaksinës në institutin Torlak me qëllim promovimin e besimit publik tek siguria dhe efikasiteti e vaksinës, siç bëri të ditur qeveria serbe. Më pas në vendin e saj ulën një pjesëtare e shtabit të krizës dhe një ministër i qeverisë serbe. Serbia ka siguruar rreth 5000 doza të vaksinës së krijuar nga Pfizer dhe Biontech më 22 dhjetor. Presidenti serb Aleksandar Vučić ka thënë se dozat e para do t'i marrin të moshuarit në qendrat e kujdesit afatgjat. Mirsad Gjerlek, sekretar shtetror në Ministrinë e Shëndetësisë, tha për Radion Evropa e Lirë se me dozat e tjera të vaksinës që pritet të arrijnë në javët e ardhshme, do të vaksinohen punonjësit e shëndetësisë. Ai ka thënë se 80.000 doza duhet të mbërrinë në Serbi çdo muaj, mjaftueshëm për vaksinimin e 40.000 personave. Pritet që shteti të përdore dhe vaksinën Sputnik të prodhuar në Rusi dhe Sinopharm të Kinës për të siguruar më shumë doza për popullsinë prej 7 milion banorësh. Autoritetet serbe kanë regjistruar deri më tani më shumë se 300.000 të infektuar dhe 2800 viktima si pasojë COVID-19.